Kriza politike në veri I bëri bashkë me 2022-ën, e frika për një të re atje po I ndanë. Ministri për Komunitete e Kthim Nena Drashić dhe shefi I tij në qeverinë e Kosovës Albin Kurti nuk janë të mendimit të njëjtë të paktën aktualisht për hapjen e urës kryesore mbi lumin Ibër. I pari thotë se qelja e saj për qarkullim tani do të nxjerrte të lashe të reja që do ta minonin shtetësinë në atë pjesë. Nuk e shoh arsyeshme që të rrezikohet këtë progres, të them ashtu, në zhvillimin e institucioneve, progres në integrim të ndoshta një pjesë të sërbëve në veri, por integrim do me thonës, jo improvizim të integrimi sigur që kemi pas. Por pavarësisht kësaj, kreju I partiz demokratike progresive, beson se me vetë vendosin dhe kreju në saj, do të atrash partneritetin edhe pas zgjedhjeve të nëndë shkurtit. Ne kemi bashkëpunu në para se Zotri Kurti ka qenë kryeministër, do të vazhdojmë dhe tash. E sa I përket paralajmërimit për protesta pran kufive në anën serbe të premten, Drashić këtë e sheh si bllokim të vetvetes nga ta. Një nonsens, I cili nuk ka kur farë kuptim, se në fundit mas shumë të do të jenë prap do të jenë dëntuar të qytetarët sërb nga Kosova. Sepse nëse supozojmë që shumica prej tyre ka obligime shoq familjare që të shkojnë në Serbi, Ministri Sërbë në Prishtinë shtonë se panguti por me hapat e vegjile të sigurt do të arrije tek paqa dhe të kapërcehen krejt dallimet